Afrimi i Stirnës së Verës sjell padyshim rritjen e numrit të vizitorëve në qytetet kryesore, por më së shumti në ato bregdetare. Qyteti i Durrësit për shkak të pozicionit të tij të favorshëm dhe potencialit ekonomik ofron mundësi të shkëlqyera për turistët të cilët kërkojnë të pushojnë, por edhe për ata turistë të cilët kërkojnë të bëjnë të tyre një apartament në zonat bregdetare. Pikërisht për këtë moment ne do të flasim me një le të themi agent, broker të kompanisë Center 21, është zoti Erin Reka, i cili aktivitetin e tij ka të përqendruar kryesisht në zonën e Durrësit. Mirë se erdhe, kënaqësi që të kemi në studio. Faleminderit për ftesën. A ka një ndikim të matshëm të sezonit turistik në tregun immobiliar në Shqipëri? Realisht, duke qenë se jemi prak sezonit turistik, edhe është ndikim i matshëm duke qenë se edhe kërkesat janë më shumë fokusuara në pjesën bregdetare e qytetit Durrësit, në pjesën e plazhit, se sa kërkesa që janë gjatë gjithë vitit në zonën e qytetit. Në fakt bëhet fjalë për një trend i cili ka një vijshmëri gjatë viteve, si do ta vlerësoni vitin e fundit? Faktikisht vitin e fundit ka pas vjen një rritje në krahasim të kërkesave të një viti më përpara, duke qenë se dhe ne si zyrë jemi në vitin e tretë, por në krahasim me vitet e tjera, domethënë edhe çmimet duke qenë se janë pak më të ulta në krahasim me të tjerë, kërkesa është në rritje për blerje të apartamenteve. Çfarë ka ndikuar në këtë rritje le të themi të vitit të fundit? Në rritjen e kërkesave normalisht ndikon shumë edhe çmimi i ulët i apartamenteve, duke qenë se ka shumë apartamente dhe shumë ndërtime në zonën e plazhit më shumë Durrësit, por dhe ndërtimet e reja të fokusuar në qytet kanë çmime relativisht mira për blerje, sidomos edhe nga tuajt cilët e preferojnë një apartament Durrës me pamje nga deti. Cilët janë zakonisht, le të themi, personat e interesuar për të blerë një shtëpi? Emigrant, të huaj? Realisht edhe emigrantët janë të fokusuar më shumë te zona e plazhit, duke qenë çmimet janë më të ulta, por kemi tuajt cilët preferojnë zonën brenda në qytet, duke qenë se apartamentet janë edhe tepër cilësore dhe ndërtimet kohëve të fundit, plus që nuk kanë probleme me dokumentacionin. Tuajt janë shumë fiksuar që dokumentacioni të jetë i rregullt edhe të jetë sa më i pastër pallati, sa më shpejt procesin ndërtimit që mos kenë probleme më pas. A kanë, le të themi, dieni rreth dokumentacionit, rreth le të themi sa është aksesi i tyre në institucionet të cilat mundsojnë le të themi pajisje me dokumenta e tjera? A është kjo një vështirësi për të huajt? Normalisht ato kërkojnë të blejnë dhe të investojnë në një farë mënyrë në Shqipëri. E kuptoj, në moment që ato kërkojnë blejnë diçka në Shqipëri, normalisht prandaj i drejton edhe zyrave imobiliare, ne jemi që themi që pjesa e dokumentacionit i orientojmë drejt pallateve që kanë dokumentacion të rregullt, por gjithashtu edhe nëpërmjet zyrave konsulentëve ligjor që ato lidhen me zyrat ligjore këtu në Shqipëri, duke hapur edhe bizneset e veta, kanë një konsulent financiar ligjor i cili orienton më shumë me procedurat që duhet ndjekin, me institucionet ku duhet drejtohen në rastin e hipotekave, në rastin e bankave për kredi, domethënë është rregulluar deri një farë momente është i rregulluar kjo. Në raport me vitet e fundit, po thonë. Në raport po me vitet e fundit është. Nga vinë personat e interesuar kryesisht? Po normalisht më shumë janë pjesa e italianëve të cilët fokusohen te qyteti Durrësit, por kemi edhe nga qytetet tjera ose nga shtetet tjera, që mund të themi edhe angles, polak, kemi gjerman në vitet e fundit që po shfaqin interes për qytetin e Durrësit. Më shumë nga Europa. Durrësi ka një stok të madh banesash, të pasqyrtura sidomos në zonën e plazhit. Kërkesat për gjatë sezonit turistik për ta blerë një shtëpi a kanë ndikuar në çmim? Është e vërtetë që ka shumë stok banesash të pasqyrtura në qytetin e plazhit, por kërkesat normalisht çmimi është i ulët gjatë gjithë vitit, nuk është që me ardhen e sezonit çmimi mund të ngrehet. Çmimi përgjithësi është ulët më shumë. Oferta është e njëjtë, po gjithmonë, domethënë stoku është shumë i madh dhe nuk ndikohet nga kjo kërkesë. E drejtë, më shumë çmimet rriten çmimet e qerave, sesa çmimet e blerjes të apartamenteve, sidomos në zonën e plazhit, sepse duke qenë se jemi në sezon merren dhe apartamente për me ditë ose një muaj dhe normalisht është çmimi pak më i lartë. Në fakt ky është një, si më thënë, një ndarje tjetër e tregut, apartamentet me qera. A janë të shumtë ata që janë të interesuar për të blerë me qera të huaj, po themi, se shqiptar pa diskutim? Ka dhe persona jashtë territorit shqiptar. Normal, ka tuaj që marrin me qera, tuajt me qera më shumë marrin gjatë pjesës jo sezonit veror, por gjatë gjithë vitit, duke qenë se
ka edhe shumë që punojnë realisht qytetin e Durrësit duke pasur porti që ka shumë persona tua, janë 2 shkolla në Durrës të cilat kanë pedagog tuaj dhe kërkesa për ato që ta marrin gjatë gjithë vitit në apartamentin me qira. Dhe normalisht ka sjell dhe një rritje të standardit çmimit të qirave, duke qenë se dhe mobilimi është më shumë përshtatshëm për tuaj. Por gjithmonë nëse flasim për tregun imobiliar, ndikimi më i madh vjen nga turizmi, sezoni verës apo destinet e tjera të vitit. Cilët janë ato sektorë të tjerë, le të themi, biznesi, a funksionon edhe për te, le të themi, sezoni turistik? Më shumë a ka kërkesë nga biznesi për të bërë një, le të themi, jo vetëm apartament, por edhe një ambient, një njësi tregtare, një kapanon, një biznesi më shumë është i fokusuar dhe në qytetin e Durrësit në pjesën e autostradës Tiranë-Durrës, gjithashtu edhe në zonën e pranë Universitetit të Ri Durrësit, që është një pjesë relativisht e mirë unazare e Durrësit, dhe janë fokusuar për marrje me qira kapanonesh ose toka për ndërtim kapanonesh, por më shumë kërkesat për biznes fillojnë mbas periudhës shtator-tetor, domethënë një pjesë tjetër të vitit, më kupton, gjatë sezonit veror është më shumë te apartamentet kërkesa. Por është një biznes i cili, le të themi, rregullohet ose shkëmbimet janë brenda për brenda Shqipërisë apo vinë edhe nga jashtë Shqipërisë? Jo, personat, po them italian, këtë rast, pasi aksesi është më i afërt. Më shumë janë të huaj që kërkojnë të sjellin biznesin e tyre për zhvillim Shqipëri, duke qenë se taksat janë më të ulta në Shqipëri, rrogat e punëtorëve në krahasim me një rrogë normale punëtorësh në Itali apo në vende të tjera janë më të ulta, gjithashtu dhe çmimi që rast është relativisht shumë më i ulët e një kapanoni në Durrës apo në Tiranë se sa një kapanoni në Itali apo në Gjermani, në Francë. A ka një trend në rritje apo është në atë vjushmërinë e viteve të fundit? Ne duke qenë se jemi dhe kompanie e huaj, domethënë janë të huajt më shumë të fokusuar dhe që drejtohen pranë zyrave tona, por kemi vënë re që duan të shpërngulen nga vendet e tjera dhe të vinë në Shqipëri për të investuar. Thash, janë shumë faktor, taksat, çmimi i qirave, rrogat e punëtorëve janë më të ulta në krahasim me ato i kanë fabrika. Disa elementë të cilat mund të shfrytëzohen, le të themi, dhe të joshin këto investitor, por sa ka ndodhur? A ka rritje të investimeve në hapësirën e Durrësit, hapësirën ekonomike të Durrësit? A ka biznese që shtohen? Ka biznese që kanë ardhur. Vetëm unë si zyrë personalisht vitin që kaloi kemi dhënë 5 biznese të reja që në hapur Shqipëri që kanë marrë ambientet ndryshme, qoftë kapanone, qoftë ambiente komerciale, dyqane, për investimet e tyre, por edhe me zyrat e tjera të Tiranës dhe në mbledhjen e fund që kishim ka rritje të huajve që kërkojnë prona në Shqipëri për investime. Pa diskutim, le të themi, ndërtimi, njësia tregtare ose është një element i cili le të themi marketon veten e vet dhe bëhet joshës për tregtarin. Por këto elementet e tjera, po flas për ujin, dritat, infrastrukturën rrugore, sa vlerësohen nga ju edhe nga personat e interesuar për dhe si do ta vlerësojnë situatën në Shqipëri? Normalisht në infrastruktura është një proces që ato e kërkojnë shumë tuajt sidomos, por edhe shqiptarët më shumë tuajt e shohin infrastrukturën edhe në apartamentet që ato kërkojnë që të kenë dalje dhe akses sa më shpejt në rrugë kryesore, të jenë mos kenë nevojë ose probleme për parkimin e makinave të tyre, ndërsa uji i pishëm qytetin e Durrësit nuk është më një problem, do thënë hiç pak periudhën sezonit plazhit, ku edhe bashkia është më shumë e fokusuar që të mbuloj plazhin me ujë se sa qytetin, por nuk është problem. Dritat gjithashtu bë disa vite mund të ketë një defekt, po nuk janë probleme që dhe tuajt i kanë kuptuar këtë. Janë problemet e kaluara. Janë zgjidhura. Gjithashtu ne sapo kaluam një proces zgjedhor. A pati një ndikim ky proces në tregun imobiliar? Për sa kohë ishte fushata? Ke drejt fakt, normalisht më shumë pati ndikim në lidhje me investimet e huaja në Shqipëri, paktën kërkesa që ne kemi pas qytetin e Durrësit, 6 mujori i parë pati një rënje të kërkesave për investim në Shqipëri nga tuajt, duke qenë se ishte situata politike pa stabilizuar deri diku, ndërsa këto ditë e fundit kemi pasur kërkesa edhe për apartamente me qira nga tuajt, se rrinë një muaj që shikojnë situatën, shikojnë qytetin dhe zonën ku ato duan të investojnë, ndërsa nga qytetarët shqiptarë nuk është që ka pasur
ndikim, besoj. Puna ka vazhduar normalisht, edhe apartamente janë shitur, janë dhënë me qëra, nuk është që ka pas një problem për... Në fakt, ne flasim për situatën politike në vend, por zhvillime politike ka dhe në vendet e tjera të rajonit. A ka ndikime, le të themi, Durrësi si port kryesore e Shqipërisë, a pret dhe përcjell, le të themi, këto zhvillime politike? Kam parasysh turistë cilët nuk preferojnë ndoshta të shkojnë më në Turqi apo vende të tjera dhe vinë Durrës. A ka një orientim ndryshe? Normal... A ndjehet kjo, fluksi turistave, a vjen në rritje? Vjen në rritje, ndjehet, fluksi turistave ndjehet edhe është normale për shkak edhe të situatës politike, por edhe për shkak të çmimeve që në Shqipëri janë më të lira të bësh pushime në Shqipëri se sa një vend tjetër evropian. A mbetet gjithmonë një alternativë mirë të investosh në tregun imobiliar, referuar situatës sot? A ngelet një investim, një biznes i mirë? Normalisht është një biznes i mirë, plus që është dhe situata atillë që çmimet janë shumë të lira dhe një person i cili don të investojë diçka, të investojmë prona është diçka shumë e mirë për momentin. Ishim pranë një procesi i cili është ai i rivlerësimit, si rezultoi ai në tregun imobiliar? U bën më të çakullueshme pronat? Si është reflektuar kjo në zonën e Durrësit? Po, ke drejt, dhe procesi i rivlerësimit luajti një rol të rëndësishëm në shitblerjen e pronave. Normalisht pati më shumë kërkesa për blerje, duke qenë se personat cilin e rivlerësonin pronën, duke qenë se taksa shmangi, duke qenë se rivlerësoi, ishte më ulët dhe pati dhe një ulje të çmimeve, dhe pati rritje të blerjeve të apartamenteve dhe pronave. Më thënë ishte diçka që luajti një rol pozitiv në... Pa diskutim, por pati personat interesuar cilët erdhën, pyetën pranë zyrës tuaj lidhje me procedurat, se si funksionon ky proces i rivlerësimi? Po, patjetër. Faleminderit, ishte kënaqësi që ju patëm studio. Shpresoj t'ju kemi sërish. Faleminderit gjithashtu.